The Door kontribon në Shkodër që nga viti 1996. Në vitin 2007 formon ekipin e parë të futbollit për femra. Në vitin 2008 merr pjesë në Kupën e Norvegjisë dhe merr pjesë në shkollën e hapur Shkolle Shëndetshme. Në janar të vitit 2009 merr pjesë në turneun e parë zyrtar në vend. Ekipi The Door stërviten nga trajneri Fatmira Xhami. The Door përgatiten për ndeshjen ndërkombëtare, turneun e dytë në vend, Kupën e Norvegjisë dhe kampionatin kombëtar. The Door.